Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ këtu në Alpo Televizion. Do të ndalemi në këto momente tek takimet elektorale të kandidatëve në Gjirokastër. Kryeministri Edi Rama nis sot vizitën dyditore në qarkun Gjirokastër. Takimet e para janë mbajtur në përmet, më pas do të vijohet me Këlcyrën, me Maliajn dhe Tepelenën. Takimet e tjera janë parashikuar gjithashtu edhe në Gjirokastër e Dropull. I shoqëruar nga ministri i Brendshëm Bledi Çuçi, kreu I qeverisë nënvizoi se duhet të krijohen dyqane super speciale me ushqime tradicionale që sjellin shumë të ardhura. Kryeministri Edi Rama nisi sot vizitën dyditore në qarkun Gjirokastër. Takimet e para janë mbajtur në përmet, I shoqëruar nga kryesuesi I listës së Partisë Socialiste. Ministri I Brendshëm Bledi Çuçi, Rama zhvilloi një takim me disa gra në përmet, për cilat thotë se ato me vizionin e me karakterin e tyre kanë çarë rrugën e krijimit të bizneseve në funksion të turizmit, ku do përfshihen për ditë më shumë gra e vajza të zonës. Kreu I qeverisë nënvizoi se duhet të krijohen dyqane super speciale me ushqime tradicionale që të sjellin shumë të ardhura. Në bashkëpunim me si themi gratë edhe Gjirokastër edhe Dhe ato bëhen dyqane super speciale me ushqime tradicionale që janë edhe bio edhe që sillen shumë të ardhura, pra krijimin e disa kooperativave të artizanatit. Kuptohet me stimulim financiar nga programet e qeverisë, në mënyrë që mos jetë thjesht destinacion që të vijë tek kur se cilja për jush, një turist apo një vizitor, po t'i ketë ato edhe në qytet, t'i ketë edhe në qytetet e tjera për rreth, në për rrjetet e dyqaneve, që pa tjetër se më stari të ardhura plus për ju. Ndërkohë që këtu në këtë zonë, ne kemi shumë besim. Kjo që po ndodhë me projekte dhe reja, do sjedhë një bum. Drejtuesi politik I qarkut të Gjirokastrës, Bledi Çuçi, tha se zejtaria dhe produktet tradicionale duhet të kthehen në marka. Me zejtarin edhe me zejt edhe me prodhimet tradicionale të cilat kanë vlera jo vetëm ushqimore dhe shije, po dhe tradicionale, historike, këto duhet I kthejmë në brande, në marka. Dhe këtë po nxisim edhe në përmjet mështetës që kemi dhënë si qeveri, po edhe në përmjet bazës ligjore, sepse është shumë rëndësishme që krahasim me rritjen duhet të mbrojmë edhe emrat edhe produktet. Dhe ne kemi bërë gati edhe bazën ligjore, kemi kaluar dy ligje në parlament për këtë gjë, po bëhet komplet infrastruktura regulatore dhe shumë shpejt, unë jam I bindur, duke pasur dhe eksperiencën si ish ministri I bujqësisë, jam I bindur që produktet e përmetit apo në përgjithësi produktet lokale që ka një vlerë specifike, do dalin edhe në tregjet huaja me çmime shumë mirë. Ajo që ne duhet nxisim tani, pra ne e kemi fituar betejën me produktin vetë këtu. Beteja që duhet fitojmë është të rrisim vlerën. Të rrisim çmimin në mënyrë që kjo rritje e gjithë zejtarisë këtu të jetë qëndrueshme dhe të çojë në rritje ekonomike, jo vetëm të familjeve, po pastaj të gjithë zinxhirit ekonomik që suporton pikërisht këto prodhime. Kështu që përmeti Gjirokastra edhe Tepelena deri diku kanë baza shumë të mira për të fituar këtë betejë me produktet lokale. Kryeministri Edi Rama nga përmeti ka deklaruar se nuk hyn në një ndeshje duke menduar humbjen, por vetëm fitoren. Ai deklaroi se PS-s I duhet një mandat I tretë për të vijuar punët e lëna përgjysëm dhe se PD-s nuk mund t'i lië në dorë fatet e qytetarëve. Gjatë vizitës së tij në përmet, Kryeministri Edi Rama ka qenë në kantierin e rrugës përmet Qarshov, për të cilin thas se kanë premtuar dhe tani është në rrugën e realizimit. Kryeministri shtoi se kantieri I rindërtimit të rrugës përmet Kolonjë-Kore do të zgjeroj ofertën turistike të Kores përmetit e Gjirokastrës. Lidhja e Tepelenës me lumin e Vlorës e dalje në Borsh
Rama tha se do të rrëzoj motën e vjetër të përmetit, vetëm det nuk kemi, duke e kthyer në kemi edhe det, po e janë në përmet. Është një aks rreth 28 kilometra. Patjetër që është një ka qenë një aks shumë i vështirë. E di se kemi bërë këtë aks dhe na kanë thyer brinjët. E kemi premtuar. Tani është në rrugën e realizimit. Po ajo që duhet përsëris dhe që ka një rëndësi strategjike jo vetëm për përmendjen e Korçës, por për zhvillimin e tejshëm turizmit në gjithë pellk, duke dhënë marr në mënyrë që të diversifikohet oferta dhe kush shkon në Korçë të ketë mundësi të kalojë edhe këtej, të shofi Tepelenën, të shofi Gjirokastrën, kush vjen Gjirokastrën të ketë mundësi të kalojë edhe andej, të shofi Kolonjën, të shofi Korçën, Devollin, Pogradecin, të përfitojnë nga rruga Ersek, Leskovik dhe përmet. Mbyllet vitin e ardhshëm Korçë Erseka, loti i tretë hapet vitin e ardhshëm, ndërkohë që është bërë një rrugë fantastike pjesa që është ndërtuar, e ka lehtësuar shumë ndërlidhjen, por bëhet për 15 minuta e pak Korçë Erseka. Me Ersek, Leskovik përmetin, ndryshon gjithçka. Dhe procedura është hapur me programin e financimit të Bankës Botërore, që është programi i zhvillimit të turizmit në gjithë pellk. Natyrisht, kush e ka pritur më parë duhet të ftillohet për faktin që ka nga e thëna në të bërë është mes deti i procedurave, i projekteve, i kontratave, dhe sidomos kur punojmë me donatorët, këto ka një kohë më gjatë sa kur punojmë vetë, por ama, jemi tani në fazën që mandati i tretë do jetë mandati i ndërlidhjes plot edhe i një bumit më tepshëm të turizmit, të punësimit, të rritjes zinxhirit vlerës dhe vlerës shtuar në këtë zonë. Dhe ka dhe një element tjetër që është shumë i rëndësishëm, sado që dhe i dje dukej si ëndër surreale, që faktikisht Korça, Kolonja, Leskoviku, brenda Kolonjës, Përmeti, Gjirokas dhe Velena dali në det për 45 minuta nga këtu dhe në ndërkohë për le të themi 1 orë e 45 minuta nga andej. Dhe turistët që vinë poshtë në jon nëpërmjet Busmarë Kuçit lart ngjiten në mal, mund të shkojnë në Korçë, mund të shkojnë në Gjirokastër. Do jetë një game changer i jashtëzakonshëm. Bashkia dhe parrulla. Bashkia duhet të ndrojë edhe tabelën, sloganin e hyrje të qytetit, që thotë përveç detit të gjendë të tëra, tani edhe detit të gjendë të tëra, ndërkohë që deti bëhet ofertë komplementare. Por tani i thuhet kemi edhe det, por rini përmet. Në turin e vizitës në Gjirokastër, Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një drekë me ato që i quan oligarkët e punës së buqësisë, teksa nuk i ka kursyer edhe batutat. E kemi kthyer të Tepelenën në një destinacion, apo jo. Se dhe ideja ishte kalo anash edhe i të vazhdo. Një ujvar të vogël kishte atje dhe i pi karburanti. Pi uj, lidi karburant veturës ik, ndërkohë që gjithë mrekullia brënda ishte e fshehur. Të meta ka qenë shumë tutë më nënë, të duhe një qeqër këtë vitë ullëm ta. Filohet që me do. Po është e përket e ka? Fitore publicitare, pra më të kemi? Tu e thuet atë gjojnë qikë saliu, e kam shumë qefu në gjojnë saliu, desë, tu e qikë. Dhe të kale që patë të kemi të saliu. Fitore, në hash në një do ditë nga qytetarit digital. Do me dhe prapë me nga këtë një kumë të fajtë. Dhe medjet nuk i lepa gjemë, do bëjmë në një të medjet. Shko ne jemi duke punuar edhe shukjur e zotë, zotë i shëndetë dhe jetë ty e të gjithë dhe neve, por ideja është që ne kemi shumë punë për të bërë akoma, që kemi diskutuar të bashkë.
Tani këto publicitarit ne më shumë punojmë se sa bëjmë kështu që ato u alëm atyre dhe ata bëjnë ai punë. Po bëjmë ne të gjitha pastaj bëjmë medet të tim kajo. Jo, po kemi bërë një mrekulli, po e bëjmë. Se ajo është mrekulli e natyrës, po ne po kthejmë një mrekulli turistike edhe atë. Se keni dhëndur lulin këtu lart. Dhëndurët ne i kemi për ujë. Pra kemi dhe... Për ujë keni dhëndurët. Po mi. E gëzuar edhe njërën. Gëzuar. Këtu kryeministër jemi në fakt tek një bujtinë që quhet që është restorant, hotel në buzë të Vjosës që quhet Lord Byron. Dhe me që folëm për dhëndurët, shefi kuzhinës e kemi dhëndër nga Tirana, nga Kavaja, shef Gino që ka pasur qenë në Tiranë. Hajde këtu, hajde të prezantojmë kuzhinën reklam, hajde. Dil tu. Gamori punon. Gamori që punon, hajde. Shef Gino ka qenë ke Gambero Rosso dhe prej disa vitesh ka ardhur, është futur dhëndër ke Vjera dhe ke Vjeri. Ja ku e keni Gino, Lord Byroni në Tepelen. Kandidati i Partisë Demokratike në Gjirokastër, Tritan Shehu, ka vijuar takimet elektorale në Piskov të Përmetit. Shehu ka kërkuar votën për të sjellë sipas tij ndryshimin pas 25 prillit. Kryesuesi i listës së kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike në Gjirokastër, Tritan Shehu, ka zhvilluar takime me familjet e fshatit Piskov në Përmet. I shoqëruar nga kandidatja për deputete e Partisë Demokratike për Përmetin dhe Kulturën, Joana Qirollari, Shehu ka kërkuar nga banorët e Piskovës vot besimin. Hajde gjatë. Janë rrafa tjetër. Si dukesh? Si jeni? Dobri si je? Si dukesh ti? Si ke qenë? Si të kam? Si e shumë? Mirë. Mirë. Si e mirën? Si e. Veti. Si pa kalonë? Mirë. Ta pa kalonë. Mirë. Mirë. Si e mirë? Mirë dhej? Mirë. Mirë. Punë si e shumë? Me këto smundit e të gjerët? Ke, së kërtejme si kur e kaluam. I shaba. Do zote kemi kaluar, po prap. Jo sigurt, ha? Po nuk vëtesim? Jo, se bëm jo. Thjesht me atë domethënë që dëndim një 3-4 ditë me temperaturë, me kështu ka pasur me kujtin, me kështu, po bëm që ndryshkur. Inshallah. Kërkuam tamponin aerë, po ishte... Si jeni jo? Ka da majtë mirë? Me se merë një? Edhe, unë pa punë në shpi, dhe më thënë kemi fëmi të vogën vjetë, shkry dhe tani pa punë, dhe më thënë kujtë. Ok, të dy pa punë? Me që të ardhra, jetoni? Lodheni? Mirë. Me këto periude dhe smundive gjera? Po, gjerë ta mirë, shyqyr. Me kujdes vetëm? Mirë, ja. Po, kanamajt i keni këtu, i keni... Jemi në Arruar, në Arruar, në Arruar. Një në Tiran, një në Sjerë, një në Tegë. E, s'ke të... Dhe erdhëm në përnë, për shëndetur? Falemderit, falemderit. Jëtë mirë, bërë, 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 bërë. Si e? Mirë për e mirë. Si ke qënë? Për qëka? Si dukesh, mirë? Ma e me. Si fleq. Faleminderit. Dekorda? Shëndet paci. Shëndet paci ti. Miro pafshim. Ka një për ma bjën dërmende dhe si fityrë. Rëvë, si faleminderit. Faleminderit shumë. Miro pafshim. Si jeni? Mirë fare. Si për qënë? Ka për mirë? Si e qënë? Shehu, si e? Shbet, zoj, Tritan Shehu, si e jem? Si duke shkëmë? Si ke qënë? Mirë e? Bet kje këshurë? Si përshoni? Me punë, me shëndet, me këtë gjitha? Kësjanista. Kësjanista, me shëndet? Djurë, të një punë. Ishala mirë. Mirë, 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 të gëllëm e shëndet. Apsolut, këtë dojë. Se s'kam asë burin, asë djali. E ti tani që se kemi, asë burin, asë djali. Mirë, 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 mirë. Mirë, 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 mirë. Si e, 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 si e
Si duke shmirë? Të gjithë bashkë? Se shukim gjeranë. Absolutisht, ja, erdhë. Ja, edhe pak njëtë. Të gjithë bashkë, edhe pak njëtë njëtë. Se vetëm një, se nuk e një dorë. Dhe shumë. Dhe shumë bashkë. Shumë popër. Këtu për vetëm shtirë. Për njëtë, të hëmë trasë, për me gjënë. Për që vëndë. Mirë familje, mirë, me shëndet si e. Yes, jemi mirë, me shëndet, me Mirë dollët, më bëjë të qefi, për shëndetit gjithë. Gjithë mirë. Kam shëndet për të kërë shëmbuë. Jajzë, ku shëmoj, për kundë zi? Erë të përshëndesim? Rofshi. Apë të jazë në në mikon? Në bimë. E njifi pësoj? Bu? E njifi? Wow. Të të e fjallë. Ta një bësi i fshati. Ta ma bësi i fshati. Gjithë mirat, miru pafshim. Miru pafshim. Hajde. Kjepu. Në qëmë, si e dhe. Si e dhe. Të rinjtë e LRI-s në ditën botërore të shëndetit kanë vlerësuar punën e palodhur të bluzave të bardha, sidomos gjatë periudhës së pandemisë. Në ditën botërore të shëndetit, të rinjtë e Lëvizje Socialiste për Integrim kanë shprehur mirënjohjen e tyre për bluzat e bardha, duke u konsideruar edhe njerëz si heronjtë e heshtur, të cilët janë çdo ditë në gatishmëri për të ofruar ndihmën dhe mbështetjen mjekësore ndaj qytetarëve. Sot në ditën botërore të shëndetit, ne të rinjtë e Lëvizje Socialiste për Integrim dëshirojmë të shprehim mirënjohjen tonë për bluzat e bardha. Për të gjithë ata mjekë e infermierë, të cilët përballen çdo ditë me problemet e ndryshme të qytetarëve, për t'ju shërbyer në mënyrën më të mirë të mundshme, pavarësisht kushteve apo mungesave të infrastrukturës mjekësore që mund të kenë, e që në fakt kanë të gjitha spitalet në vendin tonë. Mes tyre dhe ai i Gjirokastrës Omer Nishani. Prej më se një vit i mjek, epidemiolog, infermier, laborant, shumë të tjerë të fushave të ndryshme, janë në vit të parë të frontit kundër COVID-19. Obligim personal dhe profesional që meriton mirënjohje nga të gjithë ne për përkushtimin dhe sakrificat e tyre. Sot në këtë datë ne kemi vendosur të zhvillojmë një shëtitje me biçikleta për të përcjellë mesazhin për një jetë sa më aktive dhe të shëndetshme. 69 qendrat e votimit në Gjirokastër janë përgatitur për të pritur votuesit më datë 25 prill. Nën kryetari i bashkisë së Gjirokastrës, Ylli Muho, ju bën apel palëve politike të mos krijojnë probleme. Bashkia Gjirokastër ka përgatitur 69 qendrat e votimit, mbështetur në ligjin zgjedhor. Në total, në këto qendra do të kenë të drejtën e votës 43.184 qytetar. Nën kryetari i ngarkuar për përgatitjen e procesit zgjedhor, Ylli Muho, bën apel të gjitha subjekteve politike të tregojnë kujdes më 25 prill, duke mos krijuar problematika. Mbështetur në ligjin zgjedhor, Bashkia Gjirokastër, gjithë administrata është e detyruar mbas ligjit për përgatitjen e 69 qendrave të votimit në territorin e Bashkisë Gjirokastër. Do t'i drejtohen kutive të votimit rreth 43.184 zgjedhës, nga të cilët 28.124 në njësinë administrative më të madhe në qytetin e Gjirokastrës dhe 15.060 zgjedhës në njësitë administrative të Bashkisë së Gjirokastrës. Po kështu në 69 qendrat e votimit, tashmë të kualifikuara dhe të përgatitura në Bashkia Gjirokastrës, do të vendosen 69 mjete identifikimi, për të cilat në ditën e vijim ne do të bëjmë edhe trajnimin e antarëve të qendrave të votimit dhe personit përgjegjës që do ta përdori këtë mjet identifikimi pranë qendrës së votimit. Po kështu, ligji zgjedhor detyron KZA zon 80, në të cilin ne kemi kryetarin, subjekti politik, po them Partia Socialiste, ta kryetarin, do të bëj afishimin e listave zgjedhore në 69 qendrat e votimit. Përgatitjet janë në fazën përfundimtare, ne kemi gati deri në fund të javës, pra deri ditën e shtunë të diel, ne kemi gati 69 qendrat e votimit me infrastrukturën e domosdoshme si që janë karrike, tavolina apo mjetet të tjera. Ju bëj thirrje gjithë subjekteve politike pa asnjë dallim të bëjnë verifikim
shqyrtimin e votuesve të tyre në mënyrë specifike, që në datë 25 të mos kemi probleme apo të shregullime si që kanë dodu rëndon në zgjedhjet e viteve të kaluara. Bashkia e Gjirokastrës, në të gjitha njësit administrative dhe qëndrat e votimit, ka afishuar listat përkatëse, nga ku gjithë qytetarët mund të verifikojnë lehtësisht nëse e kanë emrin në listë apo jo. Rreth 60 milion dollar janë investuar në Tepelen. Zhvillimi i zonave me potencial të lartë turistik po shihet si perspektiv për të rritur punësimin, pikërisht nga çelja e këtyre bizneseve dhe zonave të lëna në harres në 30 vite tranzicion. Tepelena ka njohur për gjatë këtyre 8 viteve investime madhore të cilat kanë ndryshuar rënjësisht jetesën e banorve. Vlera e këtyre investimeve ka shifrën e 60 milion dollarëve. Të gjitha këto investime janë në zhvillimin e qëndrueshëm të ekonomisë, me synim kthimin e potencialit turistik në burim fitimi për individet, komunitetin dhe për ekonominë kombëtare. Në Tepelen, në krye të 8 viteve, janë investuar afro 60 milion dollar, ndërsa vlera e investimeve të ardhura mbrapsht si rezultat i financimeve ose i investimeve private, prek shifrën e 30 milion dollarve. Pra kjo është diçka e cila nuk mendoj që do të arrije, do të thënë, ose si thua, ishte e pa imagjinueshme. Kemi mund përmend këtu disa prej atyre investimeve, për klasin investime strategjike, sigur se është zagro turizm që përzhvillohet në zonë e Peshtanit, në zonë e ujtë ftohtë, gjithashtu për ndërtohet një resort, në Tepelen ish hotel turizmi, tashmë është privatizuar dhe po investohet, bujtina Lord Byron që kemi në Crown Theater në hyrje të qytetit, si më thënë, në pjesën e Nivicës që ishte pjesë e programit 100 fshatrave, pjesa e Lopsit gjithashtu po zhvillohet, pra përveç se kërkesave për kthim të banesave të dikurshme, si më thënë, dhe të braktisura, kemi dhe një vëmendje shumë veçantë për sa i përket të zhvillimit të turizmit dhe agroturizmit në zonat rurale. Natyrisht që kjo pjesë ka ndikuar dhe në punësimin e njerëzve, ose do të zhvillohet, sepse nuk është, themi gjithmonë që sa punëson ky biznes apo ai biznes. Në fakt, këto lloj biznesesh janë shumë, si thua, të gëshetuara në aspektin e zhvillimit të dhe klimës biznesit, sepse nuk është se punësohen tre njerëz që i shërbejnë ati situasht atë asajnësi e shërbimi, por punësohet e gjithë zona në mënyrë graduale, sepse sigurisht janë lëndët bazë të ushqimit, po themi mishi, në produktet mishit, qumshtit, e shumë e ratë që zona i prodhon me cilësi, por dhe sigurisht dhe bimë medicinale bëjnë një pjesë rëndësishme, sepse banorët dhe jetojnë me këtë lloj sektori, situasht. Pra kemi një gërshetim të gjithë produkteve dhe prodhimeve që vijnë në zonë dhe natyrisht kemi dhe një punësim më të lartë indirekt, po themi kështu, përveç atyre që do të punësojnë në linja direkte në këto njësi shërbimi që po krijohen. Bujtinat e çelura, por edhe bizneset e reja po shihen si potencial zhvillimi në qytetin e Tepelenës, të cilat do të sjellin rrjedhimisht edhe punësimin. I vodhën aparatin celular dhe portofolin një 23 vjeçari, bie në pranga njëri prej autorëve ndërsa tjetri shpallet në kërkim. Shërbimet e komisariatit të policisë përmet kanë arrestuar në flagrant shtetasin VL, 28 vjeç, banues në përmet dhe kanë shpallur në kërkim shtetasin PP, 28 vjeç, banues në përmet, i dënuar më parë për vjedhje. Pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin, i kanë vjedhur shtetasit LL, 23 vjeç, banues në përmet, një aparat celular dhe portofolin. Vijon puna për kapjen e shtetasit të shpallur në kërkim. Materialet i kaluan prokurorisë për arresti gjyqësor përmet, për veprimet të mëtejshme. Në Shqipëri, pandemia e koronavirusit ka vënë në vështirësi shumë sportist profesionist dhe sipërmarrje sportive. Sportisti Nikolaj Muço thotë se nuk e kishte imagjinuar kurrë që do të gjendej në një situatë të tillë, megjithatë aktivitetet nuk do të mungojnë. Në Shqipëri, pandemia e koronavirusit ka vënë në vështirësi shumë sportist profesionist dhe sipërmarrje sportive. Në Gjirokastër, sportisti Nikolaj Muço thotë se nuk e kishte imagjinuar kurrë që do të gjendej në një situatë të tillë, megjithatë aktivitetet nuk do të mungojnë, thotë Muço. Madje ai apelon që të gjithë të merren me sport si forma më e mirë për të mposhtur sëmundjet. Kur filloi kjo situatë keqe, vjetë, domethënë në mars, ishte një shok për ne,
sepse ndalua me njëra aktivitet fizik që s'kishte bënë aty për mua të paktën 40 vjet rreth. Mendoj që gjithë njerëzit duhet të ushtrohen fizikisht, duhet të bëjnë aktivitet fizik, sepse edhe vetë kjo sëmundja që shton mjekët kalon nga mushkërit. Sa më mushkërit të forta të ketë njeriu, duke bën kardio, vrap dhe ushtime me vegla, do jetë gjithmonë në i fuqishëm. Bashkëqenit e qesë kemi vendosur dhe këshili bashkjak e ka përkrau me ndimin tim në 22 maj të bëjmë një aktivitet të këti bodybuilding natyral. Muço ka thyer përmes sportit të tij edhe shumë tabu siç është ajo e stërvitjes së femrave, numri i tyre nga dita në ditë po rritet. Si vjet unë shikoj që edhe femra kanë filluar të ushtrojnë, që ka qenë një mit në mendimin që palestrat janë për meshkuj. Në fakt palestrat janë më shumë për femra, sepse femrave ju bie aftësia për të mbajtur muskuj të fortë më shpesh se sa meshkujt. Kampioni i Gjirokastrit është fituesi i 10-ra kompeticioneve botërore, ndaj emri i tij identifikon edhe një anë tjetër të veçantë të Gjirokastrës. Do të ndalemi tashmë tek arena ndërkombëtare, rreth 240 persona janë evakuuar pas shpërthimit të zjarrit në një blok apartamentesh në Queens të New York. Rreth 240 persona janë evakuar pas shpërthimit të zjarrit në një blok apartamentesh në Queens të New York. Fillimisht zjarri është raportuar në katin e 6 dhe më pas është përhapur me shpejtësi në ndërtesën e cila ka rreth 150 apartamente. Departamenti i zjarfikseve të New Yorkut bën me dije se për shurjen e flakëve janë angazhuar mbi 350 zjarfikës. Sipas CNN, 21 persona kanë mbetur të lënduar, 16 prej të cilëve janë zjarfikës. Sipas autoriteteve, asnjë nga të lënduarit nuk është në rrezik për jetën. Shtëpia e Bardhë deklaron se nuk do të vendos një pasaport shëndetësore për Amerikanët për të treguar se ata janë vaksinuar kundër COVID-19. Shtëpia e Bardhë deklaron se nuk do të vendos një pasaport shëndetësore për Amerikanët për të treguar se ata janë vaksinuar kundër COVID-19. Disa vende kanë zbatuar ose po planifikojnë të prezentojnë një pasaport shëndetësore që tregon se një individ është vaksinuar kundër COVID-19 në mënyrë që të lehtësojnë rifillimin e tubimeve të mëdha dhe udhëtimeve. Sidoqoftë, ideja ka ngritur kritika dhe shqetësime të forta në lidhje me diskriminimin e mundshëm dhe mbrojtjen e të dhënave private. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka për sa i përket këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.